Pesimizmi për të ardhmen e ekonomisë në vend ka mbizotruar tek supermarket gjatë muajit korrik. Të dhënat e treguese të ndjesisë ekonomike të publikuara nga Banka e Shqipërisë rezultuan në rënje me rreth 2.5% në muajin korrik. Megjithatë, vlera mbeti mbi mesataren e fatgjat. Rënja u përcaktua nga përkeqësimi i besimit në industri, ndërtim, shërbime dhe tregti. Ndërkohë, treguesi i besimit të konsumatorëve regjistroi pothuajse të njëjtat vlera se një muaj më parë. Treguesi i besimit të industrisë regjistroi rënjen më të madhe me 3.2%, indikuar kryesisht nga tkurja e balancës për prodhimin aktual dhe asaj të kontratave porositëse. Ndërkohë pritjet e bizneseve për prodhimin dhe çmimin në të ardhmen janë në rritje në muajin korrik dhe ato për punësimin janë në rënje të lehtë. Treguesi i besimit në ndërtim regjistroi rënje me 1.9% krahasuar me një muaj më parë, indikuar si nga përkeqësimi i balancës për aktivitetin ndërtues, ashtu edhe nga treguesi për kontratat porositëse. Rënje regjistruan pritjet për punësimin, por edhe ato për çmimet pas rritjes së dukshme të muajit parardhës. Treguesi i besimit në shërbime shënoi rënje me 6.1%, ndikuar nga performanca më e dobët e treguesve të ecurisë së biznesit dhe kërkesës për shërbime. Bizneset në aktivitetin e shërbimeve vlerësojnë një reduktim të ndjeshëm të punësimit aktual, ndërkohë pritjet për punësimin janë në kaun e përmirësimit të lehtë. Treguesi i besimit në tregtira me 0.5%, indikuar kryesisht nga vlerësimet jo të mira të bizneseve për ecurinë aktuale të biznesit të tyre. Gjithashtu pritjet për ecurinë e biznesit në muajt e ardhshëm dhe punësimin janë në dobësim krahas pritjeve për çmime në rritje. Treguesi i besimit konsumator rezultoi me vlerë pothuajse të njëjtë në muajin korrik, por duke vijuar të mbetet larg mesatares afatgjat. Treguesi pasqyroi vlerësimin më pozitiv të konsumatorëve lidhur me blerjet në shuma të mëdha, si dhe situatën për të ardhurat dhe shpenzimet. Nga ana tjetër, situata e tyre financiare dhe gjendja e përgjithshme e ekonomisë në të ardhmen paraqitet në rënje. Konsumatorët vlerësojnë me rritje e ecurinë aktuale të çmimeve kundrejt pritjeve për ngadalësim të tyre në të ardhmen.